nisur festime në Tiranë për ditën e verës? Në fakt po, Greta, ka njerëz në shesh nëse... Ka një shkëputje, Lediana, ka një shkëputje. Ndërkohë, përpara se të shkojmë te Bleri, me një sekondë se të kap diçka të rëndësishme për të lançuar. Zonja Përparime më tha, pse nuk ma keni sill në tavolinë kulaçin që kam përgatitur? Dhe Zonja Përparime ka përgatitur edhe këtë kulaçin, të cilin harruam të prezantonim në fillim se kishte harruar te Grimi. Kështu që Zonja Përparime, sikurse sheh reklamën e kulaçit që ke përgatitur dhe e lodhur mbrëm, e bëm. Ndërkohë, shkojmë shpejt tek Blerimi, të cilin e kemi në Gjirokastër. Nuk e dim nëse Blerimi ndodhet po me një zonjë e cila besoj sot është munduar po ashtu sikur se zonjat e mëparshme për të gatuar. Mirëmëngjesit të dyve dhe gëzuar ditë e verës. Na prezanto zonjën Blerim. Po, përshëndetje. Përshëndetje Greta, përshëndetje. Gëzuar ditën e verës. Atëre zonja është një prej pasticereve të vjetra në qytetin e Gjirokastrës, quhet Vasilika Nora dhe tashmë pjesë e traditës në Gjirokastër është bërë edhe përgatitja e bollokumeve. Pra krahas ëmbëlsirave të tjera karakteristike tradicionale që përgatiten për ditën e verës në Gjirokastër, gjithmonë më tepër pohim ballokumja. Apo jo Vasilika, cili ka qenë interesi për ballokumen me kalimin e viteve për ditën e verës? Përshëndetje në radhë të parë, gëzuar ditën e verës. Interesi ka qenë shumë i lartë kohët, sidomos vitet e fundit për ballokumet. Vërtet është recete e Elbasanit, po dhe këtu së fundmi është shtuar krahas ballokumes, janë shtuar dhe ëmbëlsira të tjera. Ta shohim disi kuriozitetin e anvisave gjirokastrite, po dhe më gjërë, si përgatitet ballokumja? Ka ndonjë karakteristikë të veçantë? Po, është karakteristikë e veçantë është gjalpi i freskët, vezët e freskëta që janë karakteristikë e veçantë e ballokumes. Pastaj shtojmë miell dhe asortimentet e tjera. E pëlqejnë e preferojnë gjirokastritët gjithmonë më tepër? Po, gjirokastritët e pëlqejnë gjithmonë më tepër dhe ka kërkesa, sidomos vitet e fundit ti e thash pak më parë, ka kërkesa shumë të larta. Kujtohet ndonjë kërkesë veçantë që ke pasur nga familjet gjirokastrite, fëmijë vogël, mosha të rritura, të cilët kanë preferuar ballokume që ti ke përgatitur në punishtën ku punon? Nuk kam pasur kërkesa të veçanta, vetëm në përditshmëri kam pasur vetëm të produkti me i fjalë në fjalë është shumë i kërkuar. Nuk kam pasur kërkesë të veçantë, po është shumë i kërkuar. Shumë i kërkuar vetëm gjatë ditës së verës apo po kam disa pyetje për zonjën. Në fakt doja ta pyes se tha ka pasur shumë kërkesa gjatë gjithë vitit, kërkohet ballokumja në Gjirokastër apo vetëm ditën e verës? Po, po. Neve kemi pasur gjatë gjithë vitit pothuajse kërkesën për ballokume dhe kemi bërë vazhdimisht ballokume, po sidomos për ditën e verës kemi shtim të madh të ballokumeve. Po kemi bërë vazhdimisht ballokume. Nga ndryshon ballokumja e Gjirokastrës me ballokumën e Elbasanit? Ka ndonjë mënyrë ndryshe sepse deri tani zonjat her pas here që kishim sot në studio dhe në bisedë e kishin nga një sekret, nga koha pjekjes, lloji sheqerit që ndryshonin nga një zonë në tjetrën. Kemi sekrete ka, unë them sepse është gjalpi që është bio i freskët, që e bën me aromën me fjalë shumë të veçantë. Pastaj janë të ajo receta po thuaj se është e njëjtë, po gjalpi është shumë i mirë. Për të thënë të vërtetën Greta, edhe mua nuk ma tregoi recetën e ballokumes së Gjirokastrës, për kuriozitet e mpyeta kur të vija dhe kur erdha këtu dhe nuk ma tregoi. Duket se ballokumja e Gjirokastrës do ketë një sekret të veçantë nga ajo e Elbasanit, e cila preferohet gjithmonë më tepër. Cila është më e mira? Po. Cila është më e mira, Elbasanit apo Gjirokastrës, apo nuk e themi dot? Shiko pak, unë do them për pjesën time, po edhe Elbasanit është shumë e mirë, po edhe të Gjirokastrës janë shumë të mira. Sa shitet 1000 lekë të vjetra? Dhe ballokumja e Gjirokastrës është shumë e mirë. 1000 lekë të vjetra shitet ballokumja dhe përgjatë gjithë vitit? Po, 1000 lekë të vjetra. Po. Tani, 1000 lekë të vjetra dhe përgjatë gjithë vitit. Besoj nuk ka ndonjë lloj ndryshimi, si madhësia, si nuk e di, Gjirokastritët nuk kanë hequr dorë sa i përket edhe për masave të ballokumes Elbasanit, nuk kanë treguar pak më kurnac.